E pra, jemi rikthy edhe në rubrikën tonë të përjashme, ku flasim edhe për Fondacionin Margarita Kids. E kur përmendet emri Margarita Kids, bëhet fjalë edhe për zonin Mevlyde Murtezi që e kemi këtu në studio bashkë me ne. Mirëse erdhe. Mirëse u gjeta. Para se me dalë të raset, zonja Mevlyde, sot krejt emisionin kemi fol për gratë sukseshme në lëmi të ndryshme, se nuk do me thonë sukseshme vetëm me pas një biznes ose vetëm me pas një titull ose një shkollë shumë të lartë të kryer. Sukses dhe me thonë edhe kur ja del, pa mvarsisht krejt sfidave, e ju e keni dëshmu në atë sat një, si dhe mos për i pas luftës që i keni ndemu gratë të avancohen, gratë të punojnë, e unë kam shumë raset që na keni të regu edhe në kopshtet të cilet këtë regu që i keni punësu, gratë që kanë qenë nana në nështë avetu shqyse, ju jeni një prej atyre zonjave që duhet me doar të rukit për misionin të uj. Faleminderit shumë, po më vjen mirë që kom qëllu sot në këtë ditë. Nuk mendoj që duhet halash punë me meritu këtë titull, që që s'po du mi thonë veti që jam këtu për shkak që e shoh që nevojat janë shumë të mëdhaja dhe punë duhet halo ma shumë për me marrë këto. Po, na kryesisht kina pas fatin punojmë zonat rurale dhe nevoja për me mbështetë dhe me i përkra gratë ka qenë shumë e madhe. Kem raste të ndryshme, për shembull kem raste kur një grua as ide nuk e ka pas që ndonjëherë në jetën e vet ajo do të del nga shtëpia, do të shkon me punu dikun, e aq më pak në një institucion siç janë qerdhet tona për shembull, ku ka një staf profesional, ku ka më ballafaqu me prind strukturave të ndryshme dhe është sincerisht, ka raste kur ne i diskutojmë këto që unë e njëna shumë e përmbushne me ato që çka ku mbohë, sidomos në këto raste. Në këto raste. Dhe është, sincerisht, është ndjenë shumë e mirë kur kutia e abdore një grua dhe ngritë sa do që mundës. Por jo vetëm grave ju kënë dimu me funksionu edhe me gjithë vetën ose me unë gjallë nga jo shurja, përmvarësisht se qka i ka shkaktu për të qëndru vetëm në shtëpi, për të qenë vetëm nanat të cilat kujdesen për fëmijë dhe punë të shtëpisë, dhe i ke bërë nanat që kujdesen për fëmijët për punë të shtëpisë dhe marrin rrogë për punën që bën jashtë shtëpisë, dhe kjo ka qenë mëse e mirë. Por, jo vetëm kaq, ju gjithmonë po ndihmoni edhe familjet ku kanë fëmijë, ku financiarisht janë familje në nevojë të madhe, automatikisht edhe këtu po ndihmoni nanat aty në fëmijëve. Po. Kisha dash me thonë që nuk mundëm me kërku prej një gruaje që tjetë e pavarur, nëse ne nuk krijojmë mundësi që ajo financiarisht pavarsohet. Kjo është e para. Dhe jo gjithmonë, nështa gratë ka nevoj që t'ju jepum një vend punës, ose t'ju gjem një punë, ose ka raste kur mjaftën që ti veç një ide t'ju kryojsh atyne që ti munësh me bo dhe munësh me adal dhe ato vazhdojnë vetë pastaj. Dhe kem shumë raste tjera kur si përshkak që qertët janë në fshatra edhe në takimet me prind për shambull kërë kemi ftu, nëse bojmë dalimin kur në vitët 2007 në takime me prind ka narë vetëm burrat, nërsa tani vim vetëm nanat, mojme thonë shumicën e rasteve. Dhe këto takimet me prind që i kina bo në kuadrët programeve të qerdhës, i kanë ndihmu shumë gra që ato të dalin dhe tjenë të pavarura. Në aspektin, fillimisht në aspektin financiar dhe pastaj normal që edhe tjerat. Kështu që është një ndihmes që ti nuk e sheh hiç fare, po ajo veç shkon të u zhvillu. Edhe me rastet tani që i kim, për shembull, rastet e familjeve në nevojë, edhe këto raste, me këto problematika, kryesisht ballafaqohen nanat. Me ato vështërsi ditore të kisha mujtë me qujtë, të bukës, të bukës, të fëmijëve në shkollë, të ngrohtit në shpe, ngrohtit shpe, bullizimit nga shoqëria e fëmija në për shkolla, e kështu me radhë, kryesisht nana merret. Jo që edhe babalart nuk e përjetojnë këto. Po janë edhe ato paragjykimet e shumë ta që ndodhin e për situatat të ndryshme ndaj grave, përshka këtë kushteve jo të mira ekonomike dhe që mundohen t'i arrin me i përmbledh të gjitha nevojat me një farforme, janë të diskriminuar edhe nga rrethi edhe komuniteti. Nuk është që përkrahen atë shumë, ndoshta.
Po, nga eksperienca që i kjeta ku këto gra dhe ki bisedu, a cila ka qena jo sfida e parë që do me thënë obre që tu e kam problemin? Sigurisht që është kjo sfida e paragjykimit, si do mas në zonat rurale, është paragjykimit që nuk mund del gruja dhe të kërkoj punë ose punoj, sepse ajo ka punë mjaftu shumë të shpia. Nonën tjetër, janë edhe sfida e gjendjes ekonomike, financiare, që ajo nuk e ka, për shambull, për me kalu, që mos del diri të ajo, mos të balafaquat me qatë problematiken që jo e theksut. Po, sincerisht, kur themi, nështëta nuk përdu me bondarje në gjinis mashku, femen, ose baba edhe nana, po në këto raste, nështëta si natyrë femrore që jemi me endishme, është aja që na edhe i marrëm ato përgjithsi, saj përket zhvillimit fëmijëve, kështu me radhë. Dhe këto raste, sa herë që na shkojmë në për këto familje, sigurisht që i takojmë, zakonisht i takojmë nënat, me fëmijët e tyre, për shkak që baba ka dalë... Duke u mundu me siguru një jetesë. Kafshat goje, të themi, për fëmijët ose familjen e tyre. Me lude, e kësha lutë regjinë më na i vendosë, po, Amet, këtë rast e kemi një rast të ndishëm që është afër neve, që është në Prishtinë, ku ndoshta bilet të pak të në krye qytetë dhe duhet kemi kujdes, mos kemi rast e ka shtronda, prapë se prapë, kjo familje ka shumë nevoj për përkrajen, që për mëndaj që shikusit mund të shohen, po, dhe pamjet, shtëpis që është vetëm një dhomë, faktikisht. Me qenë realiste, kur kemi fillu me projektin, të merëm ma shumë, nuk ku mendu që do të ketë kaqë shumë raste kësaj si në gjendje. Tek që punojmë në fushën e edukimit me vite dhe punojmë e institucione sa gjatë, ne shohim statistikat të ndryshme, shohim regullore, shohim ligje, cilat veç është dasht na t'i kryojmë për vendin tonë. Dhe ti mendon që këto raporte që publikohen, këto dhona gjetuna që shpesherë ne na prezentohen, mendojmë që situata nuk është edhe aqë keqë. Dhe me thonë, munën me pasë si gjithkun botë që ka familje të varfra, familje që nuk dojnë me punu, familje të ndryshme mirë, po jo që kjo gjendje si neve tani që po na prezentohet. Dhe kur momentin që ne fillum të merëm me kitë projekt, kemi mbrana ditës nështa, mujnë them që 5-6 familje që lajmërohen për ndim, dhe gjitha jënë me ekstreme e ma. E familja në fjallë? Nalë është me ndonë thu ku janë ato ligje, ku janë ato kur sistemi jonë që këtave që jetojnë këtë gjendje. Këtë familja në fjallë është një familje cila është në Prishtinë, një lagjët Prishtinës, që tashë 5 vite jetonë me një shtëpi cila është e braktisur nga komunitetet Roma Shkali Egyptian në vite para luftë ose gjatë luftës. Dhe në këtë shtëpi, në kështë hapsirë, se së mund të aquim në shtëpi, jënë familjarë tyre me vite e kanë kalu këto. Dhe tash është kjo zoja me 4 fëmijë dhe me burrin. Burri saj jeton, del dhe punan nga pak kush e merë me baj diçka ose kështu në punë trana, sigurisht. Ndërso, fëmija i ka prej 9 vjeqë dhere në 10 muaj. Ka nevoj për mjek, ka nevoj për barna, ka nevoj... Ka nevoj edhe për një vend banim e të mirë. Për një vend banim gjithësësi. Unë bashkë me kameramanin, kemi qenë bashkë me bujarin, edhe gjatë kohës kërë kemi vizitu këtë familje, nëse cilin rast prekesh kërë ishe fëmije që rritën në hapsirat të tila, po tu ka qenë alame e fështirë, sepse e ke pa një fëmijë në tokë që ka qenë jo gjendje shumë e mirë ajo pjesa ku lunte, edhe ajo që ka u konë ma shqetsusi, o konë që ndërisa e lunte me ato pak lodra që kishte, endëshin minjet aty, dhe kjo ka qenë shumë shqetsuse, se kjo dhe tishte një traume vërtet, jo veç për të rriturit, por edhe për fëmijët, edhe unë po më vjena dhe tash me qajt për i gjendje që i kom pa, sepse të rritet një fëmijë në atë gjendje me të vërtet është
edhe më shmedrisa ne dalim edhe jetojmë jetën edhe nuk i ndimojmë këta. Po, gjithmonë kur je si nan e merr shumë afër zemrës edhe gjithmonë i bën krahasimet me fëmijët e tu edhe me ata bashkëmoshatarë edhe është me lehtë për me vlerësu pastaj në gjendje në cilën ata janë tu rritë ata fëmijë. Edhe une shpesh herpi përmeni që na nuk mundum këta fëmijë të kërkojmë pastaj që këta të jenë pjesë e shëndosh e shëqërisë. Nëse një fëmijë kalon gjithë këto trauma gjatë zhvillimit të tij. Ata një diçka që kisha dashur me përmend është që nuk kanë të drejtë as të marrin ndihmë sociale. Domethënë jeton me 4 fëmijë, 6 anëtar të familjes, po nuk marrin ndihmë sociale, edhe pse nuk punon askush. Për shkak se shtëpia mbas rregulloreve që i kanë asistenca sociale, nuk e kanë nëmen të vetin, nuk e kanë një fakturë të regjistruar që ata janë jetojnë banor të Prishtinës ose pronar të shtëpisë. Dhe kur tha ajo gruaja tha mu veç 160 euro na u kishin deshtë, mi ble një orë të rrymës mi ja vendos kësaj shtëpie, tha dhe na kishu mujtë me marrë socialin pastaj. Dhe më thonë, është e rënë për një, nështë edhe për një zyrtar, edhe për dikan mi kuptu, po kur shkon edhe i shenë këtë gjendje, nëse viziton ti, është shumë e letë, pastaj me gjetë forma si mund është me ja bo këtë zhjidhje. Unë i bëjë thire po. Po, edhe unë dështë me thonë pikërisht se në ekran gjendet edhe Gjirologaria e Margarita, këtë pikërisht ju që dëshironi që të ndihmoni sa do pak me mundësit e juaja këtë familje, por edhe shumë familje të tjera që janë evidentuar nga zonja me vlytë dhe Fondacioni Margarita Kec, lirisht mund të abëni në logarin që ishini në poshtë ekranit, si dhe numrin e telefonit dhe kontaktet përmes familja jonë, apo qofte dhe përmes kontakteve nga faqet zyrtare të Margarita Kec në Instagram edhe në Facebook, mund t'i kontaktoni. Numri i madh i familjeve që po thirrin me kërku ndihm, çdo ditë më shumë pështohet, unë lutem shumë që të shtohet po ashtu numri i personave që dëshirojnë të ndihmojnë këto familje. Zonja me Vlude bashkë me ekipin e saj çdo ditë edhe vikendeve, përveç që është në identifikim të rasteve, po mirret edhe me vëzhgimin e rasteve, dërgimin e qoftë ushqimit derisa po gjendet një mënyrë tjetër për t'i ndihmuar. Megjithatë ka shumë nevoja, ka shumë vend për ndihmuar. Asnjëherë mos u ndini të tepërt për të kontaktuar qoftë edhe për 5 euro, qoftë edhe për 10 euro, qoftë edhe 2 euro, secili cent i juaj mund të bëhet shumë për ata që kanë nevojë edhe thash edhe javën e kaluar që flan në gjumë të uritur për të shpresuar që nesër të paktën të hanë bukë. Edhe është e udhës që sa do pak që kemi mundësi të kontaktojmë Fondacionin Margarita Kec dhe të ndihmojmë këta fëmijë të cilët ajo që ka përbëjmë është pja u marim të drejtën për të rritur, sepse ata kanë drejt të shiojnë fëmijërinë e tyre ashtu siç duhet. Zonja me Vlude, unë të falenderoj shumë që të paktën po na hap dyrt me pa ku mund të ndihmojmë. Faleminderit shumë edhe juve. Dhe shpresoj që të kemi sa më pak raste. Shpresoj, mbaj mend në emisionin e dytë ke qenë shumë e lumtur kur ka ndihmuar shumë dhe ke gjetë mundësinë me ndihmu familjen. Nuk po e shoh të njëjtën energji sepse ende ka shumë nevojë. Unë shpresoj që emisionin tjetër të jemi më të buzëqeshur dhe të kemi më shumë vullnet të mirë që na ndihmojnë. Po sigurisht ka njerëz që kanë ofruar mbështetje, nuk mundu me po do të vjen në emision tjetër, sigurisht do të raportojmë dhe do të japim gjitha dhonat kush ata kanë ndihmuar. Po ashtu i falenderojmë të gjitha profilet mjekësore, shëndetësore, të cilët pa, me vullnet mirë, me bamirësi të tyre, shprehin vullnetin që të ndihmojnë të gjitha familjet të cilat janë evidentuar nga Fondacioni Margarita Kec dhe shprehin atë mirësinë e tyre, gatishmërinë që të ndihmojnë. Javës e kaluar Gjakove, se kemi gjetur bashkë me Vluden, edhe logopedin, edhe mjekun e oftalmologun, mjekun e syve, për ndihmuar dy fëmijë që kanë pas nevojë, kështu që i falenderojmë publikisht edhe doktorin edhe logopedin nga Heimerherr Kolegji. Faleminderit shumë edhe njëherë. E kemi pak para magjikëve një intervistë shumë speciale me një person që është shumë i përfolur. Për kë është fjala dhe për çfarë kemi folur, e shihni në vazhdim.